Të flasësh për ndryshime dhe investime të mëdha, por njëkohësisht të jetosh mes grumbujve të mbeturinave është realiteti i hidhur që paraqitet në Shkodër. Lagje të shumta në qytet në pjesën periferike të tij, por edhe ato fare pranë qendrës po kthehen në landfillde që duket se nuk i bëjnë përshtypje më askujt. Në njësinë administrative rrethina prej kohësh kontenierët nuk janë pastruar, ndërsa në lagjen Skënderbeg ato mungojnë fare dhe banorët kanë zgjedhur zgjidhjen më të shpejtë, duke i hedhur në tokë për rreth shtëpive të banimit. Kjo pa përgjegjësi si nga vetë qytetarët dhe nga pushteti vendor i cili nuk ndërhyn në pastrimin e tyre, rrezikon të kthehet në epidemi me rritjen e temperaturave. Ja kanë lënë gjallë një kompanie, e cila kjo kompani vjen një herë në 3-4 ditë. Tu jo thonë lëmfill i bushatit. Jo, këtu ka lëmfill, këtu një keni të semete e dy që të do shihni se mund të rinj edhe keni në zonën e kërdëm. Pra, domethënë këtu smerret kërkush. Kjo është patërpsia më e madhe që bëhet sot, një farë me nefregizmit të drejtuesve të bashkisë herë. Zonjës Voltana që vërret, atje dhe thot nërtjera, thot që vëthet, nëthet, kjo, absolutisht, aja sa shte aftë, të drejtu, për të drejtuar dhe bashkinë në Shkodër, fatkesia më madhe, paktin, një qarekorit, të vetëm me të shetis me makinë, gjenë aktuale edhe mas në apesoj ne, a kështu apo sa kështu, por të shikjojnë edhe të marin masa. Skandal është, për zotë, shumë mu interesua ma fojtë bashkia i fije, ma ardhë me i pastrua. Ka ardhë në kushtë ndërë? Ja, s'ka ardhë, heç. Bashkia Shkodrës në bashkëpunim me firmat e kontraktuara për pastrimin e qytetit nga mbetjet, jo vetëm që nuk përkryen detyrimin e tyre, por po ndikojnë në ndërtimin e një imazhi negativ për qytetin, pasi kjo situata s'pak normale nuk ka mbetur parë në sy të gjithëve. Vetë kryeministri Edi Rama ka postuar në rrjetet sociale për mbeturinat e shumta që kanë zaptuar Shkodrën, duke u konsideruar si një turp pra që njihet si qyteti i kulturës, ndërsa është evidentuar sërish edhe buxheti i bashkisë Shkodër për pastrimin për vitin 2017, që është 18.2 milion lekë. I cili nuk dihet se ku do të përfundojë. Publikimi kryeministrit nuk ka më asnjë dyshim se Voltana Ademi dhe Bashkia Shkodër nuk janë asgjë më shumë vetë se shembulli tipik i paaftësisë menaxhuese dhe dora që përshkatoron Shkodrën.